Ky serial mundsohet nga Qu peshëve të. Po vishur, ti s'par trupi. Si pas 20 vjet. Për lumja ti valla. Selam aleikum. Soprano, mom thoi se je u dhëzau e ngroj për sabah. Jo, jo, nuk e qova për atë punë, po më qove ti se ora është 4 i mëngjesit. Se vërtet është. A nuk është pak herët mu qua? Që kjo është vakti kur falit sabahaj. Ej. Po gabon e po del. Ej, ber e në zonin më të ta në gjumë të qua. U, zemre jeme. Qashtë të bredut më kuam bure? E përtit. Êshtë fort. Ta ja, i e gjelim bë, nuk i e gjelim? Jam bë. Si bë, jam bë, faro bë ke pun bë, familia jonë ka pat burat më dhi bë, o, te burat më dhi, gjë ka e vërtet, dinjon, kësho e ka e vërtet, e, a je në regull të e nuk? A jo fin, të reshe, ja ku kera, pa to s'kera këta. Oh, oh my god, e ka bo me lërë këtë nani! Ha, me prek altonin, me prek altonin, ha? Deshe t'ja vidh një altonin, që unë një ju me t'ini, ju ini nuk gata, ini ketini. Luat, që ka jem, ha? Këtë mu më gjanë, a? Këtë ta kaput krajë. Jënë të pëqës. Kushtë prune ty këto? Jean-Claude Van Damme për gjepqishti të tovës. Okej. Që ona jarëm shpesh. Domë nuk bëj. Që ona dalë këthina. Këthina, vo, vo, që ashtë të rëmë. Që ona jarëm shumë shpesh. Që ona dalë këthina, që ashtë të rëmë. Kushtë të dimon këmë, në që ka puna në në sëve. Pim kafen badaft. Bashka like. Ku? Në Paris. Gjia desh në asfalt shkoj në Paris. Kalzok të mu gjia desh shkoj në Paris. Në Paris unë me shoqe. Me shoqe. Ska tre avdi gjikalit sa ola. Tre avdi s'ka gjikalit sa ola. Vend gjitë knaqe që i madhi zoti ka dhonë një fëmi. Ajo shkoj në Paris. Se kjo dhe e qudit e Parizin a gjë. Së mbet që tërkush. Unë nuk e di si më shërftere ka shkua jo a gjë. E, një nonë gjë, nuk është djetje të qëllëri, salë me vetë gjikali, tre javë, një s'ka gjikali, në fillim jetë saj, ajo nuk është e nonë. Ka do të adish. Kjo familje pa akon, familje shkatraume, familje halakatët, ku shkove me e gjete këtë? Kjo pa akon, këshau, Roli e dreqit pa akon kjo familje. Përjesh! Ku është bebja? Cala bebja? Cala ca jote, ku është? Cala unë shte gjim me ato, me këtë dadon. Po me dadon, o. Hiqë dorët. Hiqë më prekë. Qëllë të ka? Kjo punë ka dira metri, ka. E para, shkojmë të marëm ne, cëllë të mbajmë ne, e ne dita është e gji të të mardoj prapën për zhiti taj. Dhe me thonë, e një gruë tjetër, di gratë kishtë, ndreshe nuk vatë kjo punë. Si thotë, me i kjenë tonë kjo më kështë thaj në rojnë, ama nuk e di, anë gjonë Liza. Si ba, anë gjonë Liza, Liza në Paris, është për... Ka ka pa e gjika shku Liza në Paris? Mu. Si bit ka pa e taj? No, ja ka fajt hiq për mpajt, ama ajo vëqë më kalzoj, tha dë shkuj, unë. Por farë ka shku ajo agje? Ka shku për do këso intervenime kirurgjiko plastike. Për qëfar, për qëfar? Ftajrën e në zonin ti ndryshuje. Ftajrën e në zonin? Për qëta ka shku? Po. A, do me thonë,
Shtaj kur të vajnë kja ajo Madam Liza pja gje, dhe më thonë ne nuk da njithë kemi Lizën hiq, ha? Apo shtaj që shumë akon e shkrujt me. Amo, rakjat dë bëhet, si në në vete. Zotë i mathë nuk e di si në mbat gjallë në bajtok. Si nuk e hapën tokën të marët në fajtë e ketëve më rinda ataj. Pa unë i bagji baba se i ka pa pak veshët e kreftë një kishë kompleks, duke ti rafshuje. Po merbe, sa kushton a ju? Po 10.000 euro këtë ditë alem duket, që tha. Po ku ti marë 10.000 euro ju? Po i ka, se te jetë pare gjithaj për beben, 10.000, ajo tha, du të investoj, tha, në qere. Ama nuk në qere, si thonë ato të gustivarit, në limuzin. Në qere kësho, gjithë si jo, shlo ma qere në qitë ma qajnë. Shte unë prapin 10.000 euro që jetë do të hapa, gjithë, e, ajo, s'ka ku të fitoje, haqia, haqia. E, nuk pas kum pa familje ma qkatraume, e ne ma degeneraume. A, oni bese di gjenërujmë ne. Gjitha të gjenërujsh? Gjitha të gjenërujsh? Unë e ta shko. Po, shko ta shqika e me në Paris. Këna që me shoqe. Jetoj e jetën, shetrunin lërë, pse jo, edhe le ta din këta ndikimin edhe forcen e femnës. Edhe s'du mërë qika e me hej, qika e sopranos. Të nditën, me nejtë në shpe, edhe me ju qitë këty në qaj. Never! Kemja. Normal, mëre. Se dina të me konë konë puna, jo? Mi shumë një përse, po plen qika, po dalim në pak. Ku po delim? Bowling, mama qika. Viva veç tri javëshë, mëre, ku po delim, ja? E cove qika, në qfar së tërgjyshe. Beson, so ma herë që mësot me realitetin, është ma mirë. Trust me. Veç pak. Qysh doni me ushqy bebin? O, ne ushqaj, hiq më s'ki mara këti. Veç pak, ti, vajzë. Mos ga bom i alon bebin Antoni se ta harën në topat bowlingut. Hiq më s'u me rakos ti për këtë punë. Se nuk e mora setrën. E, ku i ki... Ku beba? Beba si a thira litën e rrëtë në lyftë! Hini. Mundit hini, mundit hini, ajde. Qa është të në kjo helm? Gruja, gjina ka respekt për familjen e vetë, këne ka ona joni thajnë nuk është gruë. Që që fjo është? E kush nuk pas ka respekt për familjen e vetë? Tej, edhe tej, edhe qa ju që shkojnë Paris, pa fejtë kërkondi, a këndi e ka bebe në tre javë ditë s'ka gjikali bebja. E, qajosh nuk ka pikë respekti, nuk ka pikë dashnoj. Për e se ku e dini ju që është dashnoja, e s'kini patë asë njerë dashnoj familje ju. O, njëni të ka, njëni të tje, njëni agje, njëni këta, njëni sa va, njëni në këshomë zë të eki. Ma pa ju, ku kini eduk, ju s'kini edukatve, s'kini respekt. Ma zotit më barof të reta e gjallë jemi shala. Të më barof të shkove të zëtekesh me një familje degenerat me në të lidhish me qësaj me këto. Ngo të haqe, qika jeme, Liza, ka shkun pares, sepse ju po harroni që qika jem o konë shtadzone nën mujt dit, edhe normal, ka pësu trauma, shok, se qika jem o shumë e re, shtadzania është traumë. Nau, gabimi ju, këto ai qitë një pimendeve, kur zdi një gjithë bani, një qitë një trauma, stresi, bilbili, gjeli. Ojtaj, nana jeme rafmeti pas shperti, 11 fmi, ka patë. Në saba, dhe ngrehet dhe bue bugo për këtë cahodë, dhe na që e shkollë, papapa dhe mare bavën, dhe shkojë në fush, 102 vjetë ka vdek, rametlija. Në fush ka vdek, s'ka më një nuk vdek që pi traumës ajo. Po, ama tash është gjenerat krejt tjetër. Si gjenerat krejt tjetër? Mërit e gabimin ju, a ini në tokë të bukës e nuk ini. E, qëto njerës kanë kone, para 600 vjetëve, para 2000 vjetëve, njerës kanë patë disoj, dikom, didor. Ju, kini rishit kajt, kini rishit në dukët. Nuk është në regu kjo. Shkujt lidhet me familjen të bistik farë. Ti përdo me thonë që nuk kemi edukat, a? Pik edukat e s'kini. E, mërë haqë, sa i përket edukat, të maj ligjerata. Vajzat tona janë shkollume,
janë të pamvarne, edhe shkojmë Paris, kthehem, prap shkojmë, prap kthehem. Po, be, po, qështo. E shte unë dhe vap, juve një lejmë tri dhe vap. Bjeni, gjalli jem dhe dahat për cotës të ujë Lizës. Bjebjen dhe rejë me ne, dhe me thënë dhe e marëm ne, a unë shte të shkoj dhe dalë për jashtë. Kur të vajmë rinda, më su shua këto tupi për vëne, se më va shua ftajrë në skondi. Hajde, për të majerë. Që të shka që kisha me ju? Wow! Të kom thonë, ka të nartë janë bombë e kurdisën. A e patë për një me, a? A, nuk, nuk. Nuk, që shohë këzdisë, që shohë vlonej. A më i kalonë, i ka përcenë. Nërvoza nështë a i kalonë. Ama ka të nërë lako. Korë. Ne vërë. A s'ka shku? Nga. Ti, a je fmi? A je burë? A, jam që të esin midis. Maturant. A, ta mëm? Sin mes. Qa të i mëjë? Nga. Nëse ti me ndonë që baba jo duhet me tregu, a mundo ajo e ki shumë gabim. A e di, ku të di? Ti personalisht. A po ki qef mundo ajo? Si të se agjia. Nuk po muj për me besu qush ka mundësi, qika jem, qika e sopranos. Me shku e mu martu me qiktin ton. Kote, në une se në kuptoj, halo. Ndjo, ndjojni, agjia është shumë burimer. A më halise kom. Nimi është pak me atë mentalitetin ma të vjetër, a më si burë është shumë burimer. Që dva kalzu një rast. Tjezës teme i patën hi hajnat në shpaj. Ene e thejri haqin. Ja këshin vejë e thaltonin kejt tjezës. E thejri haqin e nene me haqin shku. Ene hi në matej, i tha haqin e tjezës ta, a dyshon tha të dëkush, a kje dëni dëni shibe. Ajo e kishte të kunate vjetë. Shta e nuk halis bashkë të kunata, për të gjalli kunatës, a i shumë për shperika. A i pi i vogël, shumë për shperika konë. E në me haqin, ti qje haqia e murë këbure, në ne ti qje në shkum të kunatë e tjesës. Ato qini në këshin lonë zgjith, e në haqia tha, a ka që në qeni, nuk, në një hapë di, e qini hujgjumë mas haqis, kur ti najtë haqia. Tang, tang, dip gjumë, cuafi qeni, e di, si le viske qeni. Oh, ku dreti Allahit. Nej, se ne hinë mrena, sa kina hinë mrena vesh kur dola i pishperiki, gjalli kunatës tjezës. Altoni ndohar, haqji tha, ma bon halal, jem koni ri, kum ga bau, ha, mëre, mëre, di farta qit më Altoni. Nej, se unë hungëm ne, e në nej se më bëjmë muhabjet, tu bon një muhabjet, qeni mbaf, që prap lefon, nuk shëcof, gjalli ishe. Haqjia tha, mere, tha, pishtualin, tha, dil, tha, rahatove, tha, mu e let heke. Shlo prap jardë gjënaf, haqjis. E mora unë pishtollin, dola, ka o qenit, shkuj qeni, jeci, e palova. E ne, se di, tre vjetë duke ta, pes vjeti ku më pa që atje. Kërko me qeni. Nice, shumë nice. Naj mirë një oje, a ta ka dhonë shteti për këtë farpune? Si, a dasht më ape? Ngonë. Mërë me qëtë haqin, mos të mbën gjestë të majmunit, se nuk i del mirë as ati, as juve. Nëse do një mundo, për mu nuk është problem. A, e di, ato, e di, se nuk se kini problem. Nëse ndoni nuk është problem, ama fëmija du të mënajt me mamin e vetë. Nga, apo shkën bluje dhe kafe? Paj, zamër, shkën bluje dhe kafe, edhe. A thë, bluje a bleje? Qështë du shbre? Dash bluje, dash bleje, dhe shkafe në bre që të shpe. A, okej. A të marrën dhe njësin qëtër? Jo, bre, kafe. Në nuk që? Jo, kur gjo, falende. A, shkuava pra une. Zatë. Zatë, zatë. Që këto një në to? Zatë, që po përjetojmë na. Eh, që po të bëjka e bleati. Ku jeni ve jusha, bre? Allah hile që është puna familjës juj, një ditë ratë së bënët. Quat e një kontrolë shpejt. Qu. Vaj, vesh pak ti, din që unë e gjiklona. Që unë e kontrolona vetë, sens kom, heq, krejt në regull është. Sigur? Po, po. Po t'arti. Sët. Reu. Qka dole? Regull, e ullu. Qysh? Qka dole? A, u anë kumë këshia, për zhurën. Pash më s'ka në e dhunë në familje.
Po që shpesho, po gëtë s'paska. A ka asko? Haxhia. Haxhia po na maltreta. Po që pak? Haxhia? Po. Po na kërsnan. Po do në me na qitë për banese. Po do në me do benin me Lizen. Edhe po do në me marë fëmin me largu për i mamit vetë. Qitoj që po do në me ndalë Lizen për i benit, s'pe shkru hirë në deklarat. Lutem, lutem arësojen. Po s'dija pranon, bej. Kush? Po s'dija dhe po thonë mos nuk pranon me arëstu. Po a je polic asje. Po re polic jom. E merë. E qënë stacion. Ja lidh durt, ja e për një 20 vjetë burg edhe kash, u kry. Po, bre, arastoj, e letë me bënë ty. A ke po po i malë me trupë është agjia, zdia mu e përfakoj. Po, të në mërë përfërcime? Po, zvim bë ata kur për mu, shpesh i këmë thyrë. Irë bëndi qka të lutëm, bëndi qka se na nuk po njemi të sigurta. U bënë, në regullë, pa dertë rëjnë, unë e kry këtë punë. A frimë policë e kry këtë punë. Ditën e mirë. Apo qërë që i kene bëna di shka me omi? Po qështë, qona, që... Qka po do me të përgadi? Qka? Haj, qka ta do loqka e qepit ju në qona të bëjt? Qka të dush? Qka të dush? La, dhe do ta, dhe do ty ty, dhe do ty ty, la, la... A zotë e Kabul, haqi. Faleminderit. Qështë je? A je mirë? Ba, ka dash zotë i mërë imi. Ju, sini, a jeni mërë? Në, mbre, në, me punë qështë. Po, a? Që pa e dalë, këndi? Haqi, a ma bënit mirë? Hajde për herë koftë. Ngëm, ku me të thonë diçka veç ngëm dërin fundë, mos të bo nervëzë. A kësha orë me mu dërin stacion, kësha qitë shumë mirë për akomandantit. Ishe kun rasti i por ti që arrestojune. Se kom një deklarat kundër teje. Kundër me e ke deklarat? Kundër teje. Farë është e deklarat? Pa hajde desa e flasit staciona, po pash kon ki që mblemet lidhë. Ta e të mblidhë shmullë këtë të ka gjithë marrë shpik të komandantë ju. Po dhe? A me hef lem rahat, hajde më fetna për filma këtë ka. Hajde. O haqji, haqji, prejtë be. A për të qenë? Shumë e mirë. T'lumë shenë durë, qika jemë. Boftë mirë. Shumë jemi knaz? Shumë. Gjyshe, që t'jallë që na që e ki single. Shkri. Qa ka ndohë? Për plasë e kultura është djallë jemë. Kur gjo? A e keni u shqy bebën? Se në bebë, mam. Qështë? Aba, bebë. Paharoj, mam, shumë paharoj. Po qështë se kemi u shqy bebën? Po qështë se kemi u shqy ljuqken e vogën? O, uja vogën e qështë. Anton! A ko më ci dish një minut në ardhë jashtë? Jo, se më kush. Shumë fani qëka. Jashtë. Bibi, qile bibi, qile teta pjak. Urna? Bibi? Qa ki me ta? Me kon. Me që të farë loqkën. Kur gjo, po në shkon muhabeti. Po, a, ti shkon muhabeti, a, okej, shumë mirë. Nga, ka mundësi, shumë ka mundësi, do më dhonë se përja shto mundësin që unë, personalisht, fejona me... Diricentin. Ka mundësi edhe me qelistin. Bon vaki edhe me violinistin. Hajde, urime, u trashigofshit gjithë zbashku. E kështë është në atë, është shtogën, është një ramë diricentin. Hajde, ditën e mire me të mira. Anton, në nëllës të lëmë të bëjë.
Qka ki me këtë qikën që s'po di ka asas me kesh? E përbes, e mu qa jo e kesh me po m'pëlqen. Se ti e din që une e kom një far nuri, që ma lëshën kjo ftyre e jemi një far drite, që ma lëshën e që e vrejnë veç disa. E që kjo e ka vrejt që ato. Edhe për ndrysh është shumë fani, është po m'shtin me kesh, po... Tash, teri tash, qështu është muhabiti, tash... E tu tjetë të shumë, që po bëhet? Po nuk është mërë tipi jotë, nuk është kja për ty, apo kupton? Po thua... Të që, një femën që nuk në ka mundësi me kontrolu, të kesh me nësoj, ajo nuk është bosh, apo kupton? Apo, e pse qka ka e kesh me nësoj? Që kjo po doket e kesh me a? Po, në si e rikverës të shku, bash e mu, bash që kjo po më pëlqenë. Një femën posh, nuk mundet me kesh si ljop, se i kryon rrudat në bala, po kuptan. Qone, nuk keshe, pse s'keshe? Pse nuk du mu plak, larg plakjes. Shumë e vërtet, ditën e mirë e dokme. Anton, nalë po të thonë. Veç po m'intereson me ditë, qka ki me këtë qikën, a ki di qka a jo, shkurt! Pse o ish? Veç, pune po du me ditë. Qërja mërë qafë në këtë, qka kinë qafë? O konë dita ndërkomtare e të kru më zdje, e festova dhe sot e krupa. A kina i sa me tova? E, hajtë në me... Së po pa lidhje... Në falë, në falë. Onesh, prejtë me burë prejtë. Qka? A të pëlqen? Po, mu kejtë femnat kështu më pëlqen, se në ashta që e moshku. E kjo? Kjo e kod vetën, edhe kjo, pse, apo gjelëzana? Kush, una? Shansa s'ka. Vish po më interesën, a kini na i sana jo, që kaq? Po, jo, po nuk i dihet. Për flok, brendjeri, për flok, ka një janë nuk janë, gove! Nuk gudzën se ka ushtru me Majlinda Kelmendin 6 vjetë. I pas ke hi historisë tjetësaj, dhe më thonë, kretë në detaje për dëshem. Ski fajte, ishtë ti nuk i faj, faje ti kam unë, që jom këthy që të edhe u dashtë në me pala faqë me kësi familje. O po kanë, po kanë Merita, o manë, po kanë Merita, o kështi Merita, se po asë e verë, Merita po kanë. Merita, jesi ho këto pare, Merita. O krokodili kuq, nuk i hone foret, se m'ke pas lonë në plosh, atje edhe jo në plosh, një dizdetit të balona të kuq, n'ke lonë, gati në kundu mytë, m'pat poj peshkatari që pat zirë në plosh, e m'pat lonë në plosh, sa të të lëntë, e gati të mytë, pëse m'ke lonë? Pse? Pse e si fëmija? E si fëmija, masë fëmijës po kallët kjo luqka. Po? Këqyre që të senë. Nga është ka po thëmë ti vajzë? Që ka ndodhë? E pas ka pas një jetë shumë shti. Ko ka rritë vetër. Shpiti tjetës. E për një me këtu jëmë të unisim familje tëmë. Këtu kime najtë bashkë me neve. Zemë atë tjetës. Uf, që kam ka të zove. Veç pak, vajzë. A mu i me folë diqka me ty? Ju, thuj, ju se të mashtrën të lënë të balonat të kusë të lënë. Po, lërështë. Gonë. Në jemi familje shumë e lumë, tërbesoj e ke vrejt e ke pa këtë senë. Jo, nuk e këmë pa. E shëve kalimin e kozë. Antoni është burri jem. A nuk jeni të ndama? A jemi të ndamë Anton? Po shiko me Antonin, si pas entit statistikor në komunë, zyra 19 për kurërzim edhe shkurërzim, po, në jemi. Si mbas me, nuk jemi të ndonë. I'm so happy for you! Oh, I'm happy! Oh, happy! I'm so proud of you, se ti e meriton me konë me një lidhjet mirë. Ne, vish pra të vajzë, nuk je nevoj miksu në qafë burit huj. Po, këto e kom si vla. Si vla? Onesh. Ej, e vrra, atër. Onesh. Onesh, mi
I deklaro të burë. I deklaro të lëkhejëm. O në neqë. Po shkoni me ndru beben. Apo ki qef me ardhe ti? Qe vjetë në ndrujnë në bashkë. Hajt. E juve vëtë suksese e në shola një veçimje për juve. Që ki ljo që jemë? Këtë zemë, jemë, zemë. O shpirë. E, dë më thë, unë e ti tash burë grua, zonja Martini. Me qëtu mena? Kur? Ne? Dhe? O, e kom ditë. E kom ditë se të një, si pare në kushet një. E kom ditë si që është të kime boti. O, që shë apë të thëmë? O, ku mu martu, edhe kom i renis nën fmi për 7 vjetë. Ja si thëmë no, antën vjetës kodë. Po ti, që ka që po është të rjekon, sa si deshte me ma hupë që të shonsë, më të mire njëtë që e kom. Sa fmi deshte mi bo? Non. Shumë mirë. Rritu një herë, mas nej e rënditi nën fmi. Nalë, nalë, vre burë, nalë. E, a ka mundë se të mlë shërat, më bëjmë brapa, ku shkoj une? U bu veç mojnë menë që të, a dje veç ty në tonë dhe i të e kalëzit. Lecë me ty të përja shma shpejt dili, lecë. Hajde ma shumë shërda, shumë e shumë. Vërë. Si e me kënë tonë? Lugë, boba jazi. O, unë nuk e di si në mba toa ka gjallë neve, si në mba. Bash. Unë e di që toka neve në amonë, po qysh rrën toka vetë najrë. Adin, vetë rrën najrë e neve në amonë. Pse na për shemë unë nuk muj me morë grunë me lonë najrë? Uo me kjo në tonë. A je ma erë të me, më qëta ku pire shpjaktin e më përtaj. Mire, ki se hi në astronomisë, pak, unë jem vetë kështu për histori. A dënë pak t'ju hi konve masajë. Ti konve moja? Na u këfale menderi, qëmë. I bëjtë mijatë. Rakjat dëbohet, si në në vete. Po, a? Gjëtë ka. E harova tekstin. Hongji. Sko mu ullu në ullu me tekst. Liza, ka shku në Paris. Se ju po harroni që qika jem, u kon 7 mu... Liza, qika jem, ka shku në Paris. Sepse ju po harroni që qika jem, u kon shtë... Shtatë, u shka kamere... A keni u shu beben? Shu beben? Sorry. Shu. Po, a? Ani urime shumë fejesat, e shko shtinja në atë... Ki me që qikën që s'po di ka asas me kesh. Pse mëre mu bash për më pëlqen që ajo e kesh mja e soj. Edhe... Përshë? Edhe adin mu që më shuat që e kom një farë nëmëri. Se ki këtu? Se ki këtu, mëre të... Sot. Rritu në herë. Rritu mas në i flasim.
Ky serial mundësohet nga